Por inflamacioni, si që dim gjithë që është vagoni tjetër i sistemit ose i sistemit ton imunitar, por nuk është diçka e mirë, sepse inflamacioni shton mitozën, inflamacioni shton faktor të rritjes, inflamacioni shton insulin growth factor, inflamacioni shton PGF-n, IGF-n, TGF-n, CPS-an, madje inflamacioni shton edhe faktor të tjera të cilat janë të predispozueshme ose kanë lidhje me AIDS-in ose me HIV-in. Siç po e dëgjoni, inflamacioni me të vërtetë është diçka e mirë, por nuk është as diçka, pra nuk është as diçka e cila është krejtësisht, pra si diçka angjëllore, pra ka diçka që nuk shkon inflamacion, sepse gjitha qelizat ndikohen nga mitoza, gjitha qelizat ndikohen nga procesi ndarjes tyre, dhe ndërkohë që do të bëhet procesi ndarjes, pra marrin një qeliz, në anën time të majt ka një qeliz. Nga kjo qeliz do të ketë mitozë ose ndarje qelizave të tjera, por nëse ndahen shumë qeliza do të ketë edhe replikacion më të lartë, pra proceset e histon deacetilazës, proceset e fosfoglicerit kinazës, proceset e fosfoglicerit mutazës, këto janë edhe proceset cilat lidhen me glukozën, por në ndarjen e qelizës do të kemi edhe glukozë, pra atë po më të lartë, sepse çdo funksion në organizmin ton ose në tërësin ton fiziologike kërkon glukozë, kërkon burim energetik. Në shumicë të rasteve, ndalimi pak ose më saktë bëjmë një tematik shkurtër, personave të cilët janë obezë u këshillojnë që të vrapojnë ose u këshillojnë që të bëjnë ushtrime ditore. Por nëse personi obez ose pankreasi i personit obez ka kaluar në atrofi, ushqimet, veprimtaria e tij ditore nuk shkon ose nuk hyn për asnjë gjë. Pra nuk vlen, përveç sa i lodh kardiomiocitet ose muskulatur në lëmuar të zemrës tim. Do thoni ju përse. Shumë e thjeshtë. Nëse pankreasi ka kaluar në atrofi, atër lipaza dhe amilaza dalin jashtë funksionet të tyre. Pra atrofizohet. Pankreasi kalon në krahas procesit të atrofizimit, kalon në procesin e nuk bën atë funksionin e dur ose nuk sekreton prodhimat më enzimat egzokrine më të rëndësishme në procesin e tretjes. Në fakt, pankreasi duhet menduar ose më saktë duhet konsideruar si një organ i cili duhet menduar shumë herë.